Diskriminimi që u bëhet ishte burgosurve dhe persekutuarve politik shqiptar kundrejt ishte burgosurve politik Macedonas, e shpije Maqedoninë në gjykatën ndërkombëtare të Strasburgut. Ishte burgosurit politik shqiptar kanë vendosur të kërkojnë të drejtën e tyre për dëmshpërblim në gjykatën e Strasburgut, pasi që, siç thonë, i kanë konsumuar të gjitha mekanizmat në institucionet vendore. Ata shprehen të sigurt se në Maqedoni ekziston ligji i miratuar në vitin 2002, i plotësuar dhe ndryshuar në vitin 2005, që zgjidh problemin e të dënuarve politik, por që hasë zbatim në praktikë vetëm tek pala maqedonase e jo edhe tek ajo shqiptare. Ky diskriminim është piknisja për të kërkuar drejtësi në gjykatën ndërkombëtare të Strasburgut. Që nga qeshori filluan procedurën, dhe deri tash para disa ditësh kemi marrë disa akt gjykime nga gjyqet e apelit, dhe kjo do të thotë se juridikisht procedura këtu në Maqedoni është mbyllur, ka mbaruar. Kjo është rruga e jonë, kështu që ne në këtë moment kemi mbri, i kemi të gatshme, i plotësojmë kushtet për të dërguar aplikacion në Strasburg për realizimin e të drejtave tona në bazë të nenit 6 të Konventës Ndërkombëtare për Drejtat e Njeriut, i cili ndalon diskriminim. Bazë për gjithë këtë është ligji i cili është sjellë për Maqedonësit. Ndërkohë Etem Gavazi, ishi burgosur politik, shprehet se për të realizuar të drejtën e tyre u kërkojnë dokumente të cilat vështirë sigurohen nga institucionet e vendit. Ka ngecje në lavirintet e gjyqit, me qenë se gjyqi na përcjell prej njënit në tjetërin gjyq, prej gjyqit themelor në gjyqin administrativ, po edhe kërkojnë me nxjerr vërtetime se certifikata në Ministrinë e Politikës Sociale, ku atje nuk ekziston një komision i cili duhet ta kryen punën e vet. Prandaj ne i dorëzojmë kërkesat atje, na kthehen si pa realizuar, se ata s'kan mundësi, nuk ju ekziston ajo komisioni edhe s'mund t'i japin ato vërtetime. Bëhet fjalë për 15 kategori të persekutuarve që datojnë që nga viti 43 e këndej, që arrin numrin e mbi 20.000 personave, ndërkohë që të burgosur politik janë regjistruar diku afro 5.200. Nga shoqata ishte burgosurve politik, shprehen indignatën se çështja e zgjidhjes së statusit të tyre nuk është as në pyetësorin e Bashkimit Evropian për Maqedoninë, që janë piknisje për fillimin e negociatave.